por jam në funksion gjithmonë të kërkesës së demokratëve dhe përderisa ne ndjekim gjithmonë këtë yll polar, është ky që na ka çuar në këtë zgjedhje. Pjesa tjetër e zëvendësimit. Personi që më zëvendëson është zoti Qani Xhafa, ishte drejtues i komunës Labinot Mall, një nga njerëzit më me reputacion në zonë, me influencë. Jo më kot ka marrë një numër shumë të madh votash. Njëri i cili për gjatë kohës që ka drejtuar komunën ka dhënë rezultate cilat banorët i vlerësojnë dhe prandaj e respektojnë, një njëri që ka mendimin e tij të pavarur dhe nuk është se ka një përcaktim rigjit në pozicionimin e tij. Pozicionimi i tij ka qenë gjithmonë ky që unë orientova në shërbim të qytetarit, në shërbim të votuesit dhe kam ndjekur këtë lloj opinioni. Këto janë thjesht qëndrime sipas opinioneve. Më pas pozicionimin e tij ai do e artikuloj vetë në momentin që do marrë mandat. Faleminderit. Atëherë ju falenderoj. Faleminderit. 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 Faleminderit.